Berisha do të rria ty, por mund të varrosë atë votë. Ky është problem. Ajo që mund të shpresonte Berisha dhe që nuk e dha, ishte çështja e votave. Po, votat ishin ato që ishin si qumështi i zanave që e fuqizonte Mujin. Derisa nuk e dha kjo gjë, ai nëse do rri aty, vetëm do ta shkatërroj, do ta çojë më tutje. Dhe unë kam thënë këtë gjë. Madje sot, pas këtyre zgjedhjeve, a mund konsiderohet Berisha si një faktor i rëndësishëm politik brenda djathtës? Dhe nëse është akoma, ky është në rritje apo është në zbritje?